Po, veç që shnet më ka o zoti, ti as ka kurgjo. Këtë bio, Krejt bio. këtë bio. Nuk merrni kurgjo prej qytetit. Sa kemi mo në qytet? A i keni këto Veç krejt? asfalt e morë asfalt edhe tulla. Dhe në mëngjes, më shtit më shënajt pastër. Jo, pluhun. Gratë në bon pak si demelica nuk po... S'po gatujna. Po përtojnë me gatu, veç në pitën e cicin. Aha. Qysh e ka lënë Ja, mos e- jetë me gru? A, me gru si u ki edhe ja. A kishe dalë ti najherë me jetu në qytet, me lëshu katunin? Vallo, e bre, edhe ma fal gjysën e Prishtinës se ju. Jeta në qytet, ose kur në kopsht zoologjik. 100 kuleta në shtëpi tash nuk dihet tash kush është i madh as kush është i vogël. Ku ka thonë, ka fol burri, gruaja veç ka thonë amen. Tash ti një fjalë e 200. Edhe tani, hajde më shmushti me fjalë me gru, s'fa asmon. Hiq, ma di hava. Hiq, ja duhet me ndërpej aty, ja kaset pa pushja, pa. Edhe bëhet nomi. Përshëndetje për krejt miqtë e mi edhe sot nga unë Eliona. Jemi sot në fshatin Ladros të komunës së Malishevës edhe jemi ardhur me pa fshatin nga afër, çfarë fshati është, çfarë veçori ka edhe shumë çka tjetër. Për më tepër e jani bashkë me mua që të dëgjojmë. Jemi duke ecur në rrugët e fshatit Ladros të dashur miq edhe po tentojmë me pa dikon prej banorëve të këtij fshati me na tregu pak për jetën që e bajnë këtu në fshat, me çka merren edhe shumë çka tjetër. Hajdeni bashkë me mua që ta takojmë dikon. E rrugës e kemi gjetë një banor shumë të mirë, është një njeri shumë i mirë, është Axha Gani me të cilin kemi me bisedu veç temat katunit. Hajdeni bashkë me mua. Axha Gani, përshëndetje. A, mirë se erdhë. Mirë se gjetëm. Qysh je? Mirë, bre, mirë, si. A je mirë? A u lodha? Jo, ka pak, jo? Mirë, mirë. A po lodhni? Jo. S'po lodhni këto në Jo, katun? mozët, s'kem punë qa shumë tash, e kena kry punë. Qa keni kry punë? Deri që tash jeni marrë Deri që me tash. bleta, se pishoh edhe bletat atje. Bleta e a barë që që i thoj këtina kopsht, me kopsht, që sanë, të të sanë... Obar, mas mirë të na që kena marrë me thonë obar. Si, tash, si plaka, si pensioner, thuja gati, jo me që të tash fish ka shpia. Që që ke punë të me shnit? Mirë, për zotën mirë. A je i fort? Te dikun, Te dikon, te a? dikun, te dikun. Ja ti po dukesh vallai në top formë me kanë. No, që, po, veç që shnet më ka o zoti, ti as ka kurgjo. Po shyqyr zoti, që ajo është me rëndësi. E, Që ajo është me rëndësi. Si shneta, po. Qysh po kaloni këtu në fshat? Mirë, po ma, luqë, super. Qysh është jeta, ajri pastër? Ajri pastër, jeta e mirë, shneta mirë, tanët mirë atë në këtë, tanët. Këtë bio, Krejt bio. këtë bio. Nuk merrni kurgjo prej qytetit. Sa kemi mo në qytet? A i keni këto Veç krejt? asfalt e morë asfalt edhe tulla. E qa jo besoj që nuk duhet, inshallah. A? Qa jo nuk të duhet veç. Jo, mo, Sa ma mirë gjelbre me pas. Gjelbrim, vallahi, ja, vallahi. Gjelbrimi është një ndër arsyet më të forta këtu të nas që ekziston, që ky gjelbrimi edhe ajri pastër. Dhe në mëngjes, më shtit më shën ajri pastër. Jo, pluhun. A gjagane, babën tem unë e këmi të thonë shilte, unë e pisho që aty do shilte, a po ulme që aty edhe Po, folme. vallahi, shilte, u thëmë edhe na, që shtu, që unë, qëtu mi gjarrim. Që të rrinë ti Po, çdo po, ditë, a? qëtu ma bin ka herë, ka herë, ka herë, ka herë, ma bin ka i kafe, ka herë, hiq. A veç ka një herë ta bi? Po, uli, uli, ura aty uj. Si në shtëpi juj, op, e Faleminderit mirë si shumë. keni ardhë. Mirë se gjatëm edhe ty, mirë që na pranove, faleminderit shumë. Jo, shqiptari jem. Shqiptar jem. Po sot për sot u ba koha ku s'pi pranojnë edhe mysafirë të fartë nashta. Jo, valla, jo, alo në herë që ata ditë e kem, në herë për në herë, mirë është. Jo, A ka hi hi leti alo këtu? Me morë vesh s'marrë sen, a di, a me pas pasha që ka hi një e par... Jo, Qysh e kalon një ditë, a gjagane valla, këto? një ditë, zakonshme, që unë në sabah, shkoj e marrë do bukë që atje se tash edhe gratë në bon pak si demelica nuk po... S'po gatujna. Po përtojnë me gatu, veç në pitën e cicin. Aha. Veç një herë një javë dhe aton. Ja, ja, pak ma shpesh. A pak më shpesh. Po. Sa herë qesin pitën? Po vallahi, S'ardh na kona. A po, a? Valla, s'ardh na kona. S'ardh na behuj. Na dhe huj sot, për ka ftjallë hamë supë, bëlla ki për dalë pite. Pite? Po. Me çka i hani ma shumë? E, të në veç, unë e qysh, është tjetër, po tash na jem gruja tjetër, unë e tjetër. Tash dy vetë, dy e meqe. Po. Ti jeton pra veç me grua, e bëni një tepsi, gjys gjys. Ja, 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 një, një e bojmë, një. Po, sot e bojmë kësi, tjetër ditë, sot në qef grus, nesër në qef tamin. A, do më thonë, pja plotësojshe qefet grus. Qysh e kalon Ja, mos e- jetën me gru? A, me gru, si u ki edhe ja. Mirë, mirë, shumë mirë. Pse? Ja, ja, mirë, shumë mirë. Ja, mirë, te qëtu mirë, është ka bo tash masanena, nuk e di, të këko se din, po, të qëtu. Që sa vjet i ke bo martesë? 40. Këto 40 vjet qysh munesh me i përshkru? Me një fjalë. Po. Po, Allah, si ka thonë ai bëqmi, tha, me bo, tha, me këthy edhe herë. A hinë që ty, a merë që to a e në rënë. Unë e tjetër s'kisha ndrru. Nështë edhe, e në, në begeni si thëmë, begeni, si në në harmoni. Aha. Edhe, mirë është, ma shkot, të e qëtu, bere që atë versëm. Shyqyr Zotit. Duhem ka herë, po... Zdo së si dhe familje që ka, Mrica, edhe, ashtu edhe kështu. Ka një herë mirë, ka një herë Po, keq. ja, ja. Jeta e ka qështu. Ja, ja, po, veç mirë, morëm sysh. Po, veç mirë më shku, morëm sysh. Po, valla, e Merni, vërtet. merni ju trejat e trit, merni pak edhe pi pleqve. Me marrë pak mësim prej juve. E qysh po doken këta trit që po jetojnë Ja, tash me një mos është lidhje? se më ki flas keq për trit, tash se kanë deviju. Mendimin tonë. Kanë deviju. Pse kanë deviju? A? Pse kanë deviju? Që be, edhe s'pa sheha, valla be në tana aspektet. Në tana aspektet. Për para, për para, po flas, se dhe nuk jem qaq i moçëm, një 65 po, veç. Po për para, jena kuq pi të moçmit. Keni pas marre? Po marre, besa edhe tut po. E sot, sot për sot, me ja ngus një thmi me, veç, tash plaki kur nuk gabën. Tash pa thënë, ples pa gabën, trit jenë në rrugë drejt. A e po sherrin, ti vërtet, vjen të, e, shka i ke po djalit, shka i ke po thmis. E që ata, e për po aty, be me pas kallzu, po më dhaj flakra e finoni, e ke hongër edhe tjetrin me herë për babës, edhe tjetrin me herë. E po, mirë, mirë, nuk o keq, apet, mirë, edhe rinia është, mirë, nuk është. Për me qitë poshtë nuk o. Për me qitë poshtë Ja, nuk ja, është. ja, nuk është, ja, ja, ty i bej. Po, kjo pjesa e respektit, të shkume, të ardhme, të pritme, këto qysh janë? Mirë shumë. Tu njerë për njerë të na mirë është. Për tjera shot aty bendia, sa i përket që tu, mirë është. A hala e keni traditën Valla, me prit Ja, dikon? vallaj, vallaj, po. Po, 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 hala. Sikur dikush aty që i shën të shota tjera aty që shkoj, na bje puna ja për qef, ja për dert, ja për diçka me shu, që vallaj, këtu diçka me ndodh, krejt katuni është që aty. Krejt, madh i vogël. E, mirë, njerë për njerë shumë mirë. A bani bashkë edhe për gëzime, edhe për idhnime, edhe për krejta që që keni pas edhe atëherë me E, mbledh komplet? që ka konë për para, ko pak ma ndryshe. Se Kallzëm që shukon atëherë edhe që atëherë është ko sot. ma, qysh me thonën, shpia ma pak ka pas, po di, shpia ma pak, banor ma pak, me një fjalë, banor ka pas ma pak, edhe tani në bo këngë, tash e a shumë pak, fshati a shkep, dikur në gëbet dëshene, tash ka nis pak aty këtu, se cilin atë farë dvetin, kabilen e vetë, si thëmë na kabile, nështë merë vesh ka o kabilja, dhe nështë merë, nështë se merë hiq. Dhe me thonë tafë më nevit, Po, po. gjakit, që tash, për shembull, na që të jem kabilja Zmalaviqe, ata dikush tjetër, A, po. dikush tjetër kabile, e për po tana që ato fisët, qysh me thonë, fisët një fis jem, krejt po, E kuptoj, po, pe di. e i në ko bashkë, si në dek, si në drek, si për qef, si për dert, krejt i në konë bashkë. Tash, a shumë popullata, tash, për pora edhe kanë ernu edhe ka 50 vetë me një shpi. Tash 4, 5, 2, 3, më tepër s'ka. A ka pas fshati Lladroc shpia shumë para lufte edhe tash mas lufte para lufte, para lufte, para lufte, tash saksisht ty, ben e di sa ka pas, po me pas ka pas, po mas lufte, sikur ato pa qu, ka të mas qetë pa lindojnë shpijat, me maru për marojnë, pinon thatë, pa shkojnë, shpija thata ma shumë ka tash se, se me njerëz. Pse po menon që po i lajnë këto shpija, edhe po dalin? Pa, si për jetë ma të mirë, pa menojnë ata. Për jetë ma të mirë. Me bu një standard, me një jetesë ma të mirë, se për të të sanë typen, s'di për shka tjetër. A kishe dalë ti najherë me jetu në qytet, me lëshu katunin? Valla, bre, edhe ma falë gjysën e Prishtinës se ju. Jo që, që se du Prishtinën nëse asi, po qytetin jo, bre, jo, jo, jo. Qysh e kishe përshkru ti jetën në qytet edhe qysh është në katun? Cili është dallimi? Dallimi, jeta në qytet është sikur në kopsht zoologjik. Si në kopsht zoologjik kur ti ish aty, s'ki ka shkoj, sill qaty, qaty, qaty ku gjoj. Tu del, s'pëlqen qytu në oborr, del n'mal qaty në fushë. Ta del në panena. Ai po se ka shkoj. Në qytet çka? Pluhun, tym makina, zhurmë, Për makina të shkela jo, se sheh hiç, e këtu rahat, qetësi. Apo ka njerëz, apo ka këto nëpër... Njerëz që tash, për që tash, që ka thonë, ti është në pak, se tash je a pakue popullata, këtë i ndalë jashtë, Përpara u knaqën bre, vishin, kishe kojshia vike, rrike, u knaqën, tash ty be ju, tash ty be ju, s'ka, secili pi kqyr tash ato hallet dhe dertet e veta, edhe s'pa mon. E sot për sot, pse po menon a gjagane që po dalin njerëzit jashtë, sidomos rinia? Po për një jetë ma të mirë, bre, për një jetë ma të mirë, pa menojnë, pa menojnë ata, pa menojnë që, e, po atje nuk ko bre ven që Kopsht me lule aty që shkon tash aj, unë për vetë ku jem ko i ri. Tash ku jem, se atë, unë për të në Itali jem ko unë vitet e 80-ta. Mm -hmm. Një herë, veç jem, jem shku edhe jem marrë, me, me marrë do sene aty, me bleshin, ma lirë dhe me kanena. Pa vallahi, ma gazep s'ka pas. Edhe tash, shkon ti në gurbet, Gurbet shkon. Ti menon që ki me mbledh pare me grabuj aty. Me bo qatë punë, çka e bojmë na në gurbet. Si unë, qaj tjetër, si qaj që shkon, që tu i shumë shku në hala ma, ma nalë se ata atje. Se ti atje, këtu pritën me dalë, për zonë shembull, një dru me prej që aty. Po. Të pritën një dru me prej. Atje, të gra e huj, e s'janin heq. Dash, dash, mos dash, e së shpije. E me punu që aty. Që të arat tona të tashin me të këtë batal marrë burë. Për para unë me babën, me babën plak, me, me lep e kum, e kum livru, e s'e kum lo asë një pëllom batal. Sot, që traktori është, plloqt janë, arat batal janë, kejt. S'mjell kush. Dikush po, po jo, shumica jo. Shumica o kejt që, që përshiti, kë, që e kam jenë atonë, që kejt, është po. batal. Po. Kejt që të ara janë 10-15 20 hektar, dy ara janë 4 ara janë të mjellta. Pa ja vlen dikush që jeton në katon që merret me bujqësi. Vallahi ja vlen me bujqësi. Po për po, me çka kanë jetu të Me bujqësi. Me bujqësi. Beli valla atëherë fabrika ndoshta ka pas ma shumë se tash. Mm -hmm. Po këtë si ka zo fabrika ta unë. Ata ka punu një për 100. Jo tash secili po punon për veti. Që aty o puna tash a shkepa e ha boha. A është pak që kjo keq, sot për sot që secili anëtar në familje po punon edhe i mon paret për veti, e jo që shukon ma herët që po thotë një për 100. Që kjo, që kjo është, që kjo është aja, çka do me thonë, me një shpi, 100 kuleta, 100 kuleta, një shpi tash nuk dihet as kush është i madh, as kush është i vogli, as kush është zot shpia, as kush është atë. Atëherë një ka punu, Një zot shpia ka, o dal, e ka morë harxhin për krejt familjen, tjetra ja ka e angazhun për fush, me, me livru, me mjellë, me aty, një a dy në konë gurbet, kuj ma beti. Tash, unë punoj për shembull, djali punon, qika punon, po në xhep, babës hiç, hajtë ec, një blef në pacet cigare në herë, mirë bon, po se blin ato, po baki. Sa ki me thonë? Edhe me thonë, ej, po, ja, vetë pi fitoj. Kuj? Ka ndryshu do me thonë sistemi i jetës për shumë... Me të madhe, me të madhe, me të madhe. Vallahi, bre, që i thëmë na me kilometra. S'ki. Nashta qaq sa është mirë që jena rrit për shembull financiarisht, edhe po punon secili për veti, po qaq është keq që nuk u kanë sikur ma herët respekti mrena familjes, apo? Ja, s'ka respekt mo. S'ka respekt mo. Jo, vallaj. Ja, respekti, respekti. A dalën ka hup. Tash unë. Për para ma pak kena pas. Dashni kena pas ma shumë. Dashnia ko. Unë që 20-30 vjetë unë që me një sofër, sofër të e di shka sofër, aty tak. Fëmija veç, burrat veç, gratë s'i ke pa kurr. A, a, ko ma keq, gratë në konë, i me thonë valla qelë në gjithë. E tash valla e blusë, si burri si gruja. Që kjo po më pëlqen te ti se në shumicën e rasteve thonë që u kanë ma mirë se gruja s'u përzi me burrin. Pse mos m'u përzi? Jo, bre, pse mos m'u përzi? Pa dhe insan është. Po. Ha e njeri është. Po, a koma e një farë, qysh me thonë, e... Kanuna, s'kanuna, dallavere. A menon që ka hala në do familje kanune? Ka, mërë, ka, ka, që s'ka, mërë, plot. A menon që hjekin, për shembull, ato gra që janë atë? Po dhe sot mërë, qëtu në katun tamin, për në katun, dash tash, katun dash fshat, dash qysh, nuk një që ka ase diskriminimi, a gjithka, po. Tash është liri, vallahi liri, ma shkon tash kanë liri gratë, se se burrat, edhe se në katun erë në vinë. Po edhe pak te kjo liria e grave, apo menon që është edhe tash pak e teprume prej grave? A, vallahi, ju e dini tash, vallahi, bre ju e teprume pak, po shumë. Pse? Pse? Me ta gishtin pe, pe lyp duhen këtë, pe, pe merr edhe duhen. E pak duhet. Përpara bili, bili, a konën, nuk a kon mirë. Se, se ato s'e pëlqej hiç, ato të majshme. Po bili, bili a dit, burri, gruja. Ku ka thonë, ka fol burri, gruja veç ka thonë amen. Po. Tash ti një fjalë, e 200. Edhe tani, hajtë më shmushti me fjalë me gru, s'fa asmon. Hiç, badihava, hik. Ja do të me ndërpej aty, ja kërset pa pushja, pa Edhe bëhet në umi. Sot për sot po thu që rinia edhe shumica femnat nuk p'i lojnë fort burrat me vendos vetë. Vallahi, nuk di çka me thonë për këtu, se tash unë he, kom dë... Hajde që për shembull ti e ki qetash një çikë të rej përballë. Kallzom qysh kisha mujtë unë me reagu me një qësi rasti. Që me çfarë rasti? Jo, s'kishe mujtë hiç, s'kishe bo hiç ti, me, ja, me kthy në atë kohën e tim, Tashme në po, ta teshë ta? Po. Ja, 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 menjëherë ishim, ishim rrokun e teja kuku. Jam kishe ra, e të kishe ra. I, ki, ki, jo, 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 tash, tash me, me, me hi në llaf diçka, me gabu, me gabu i plaki, pse i ri, nashta, ka shkollë ma tepër, nuk gabon, po bën ma edhe gabon. Plaki në shë Po, po. Ja, në shë nuk, në shë në panin, tak. Kallzoma Gjagani, ma herët, po edhe tash, ti e ki shpin tane, e ki oborrin tanë, po. krejta këto. Po tregom ma herët, sa u kanë për shembull një ari tokë, në katon? Me ble a? Po, me ble. Me ble, përpara ka valla shtrejt. Shtrejt, tash valla ju, tash. Tash për qëtu te na po flas. Sa është kanë përafërsisht, se nashta nuk e din sekt. Përpara dek dena 700 euro ka shku ari, përpara, para lufte, uh -huh. Tash mas lufte, valla, bre, me 100, 200 euro, mas shumë ti 400 euro. Në pikë të rrafshit, që thunë. Po. Që aty edhe orizi, po, qaj, për në qëtu në katun po. tonë, po flas. Po. E për Malishevë, aty po thunë edhe te... 3-4 mijë. Sa? 3-4 mijë. Jo, 100 e kusur mijë. Ari. Hala ma shumë. Po, vallahi, që shtë peni unë, se ty bejo që s'kum shitë, se s'kom shtuk me shitë, veç peni te dena 100.000 euro ari. Apo menon që është pak e teprume? E tash. Pak si shumë. Nuk e di. Nuk e di, ajo shumë, qysh nuk o shumë. 100.000 euro një ari, 10 me 10. Taman për një varë. Së të sa s'mën më vau aty, s'ka bën me po. Ani bile që ato me siguru për vete. Dy dhe kep që aty me miell dhe era në kompira. Të të sa s'mën aty me miell. 100.000 euro. Arin aty. Ka me marrë, kush, ku? Kush e ka, kush e ka mujnë se 100.000 euro mujnë? S'ka vallaj, as as, as ai par, që i thonë ati tampit nuk e ka 100.000 euro ditë mujnë. Çfarë? Po s'di, nuk e di, në qutë peshë, tash sa ke pati. Malisheva, e, u përpeq gati me neve këtu. Mm -hmm. Që Malisheva me Tërralluk u përpeq. Tash edhe në ditë Tërralluk edhe Lladrec, bashkë. Po. Sikur sikur sa ishin përpara, në Bllacë atje tha, pe qysh këtë katunit, dek dena në fund katunit, mo tha nëpër rrasa ka ecë. Theshin, se ty bëjnë bërri se kam, po i kum ni, ti thonë, mo tha ta pe këti të atje. Se tërpezën a këtu, me ecë, gati u bashkum, na, viqin përzi shpijat. Dhe popullata pa shumohet, a shyqyr që shumohet. Edhe, s'ki me thonë. Sot për sot ti, a që ka një tha që nuk ki qef edhe me ta falë krejt Prishtinën me dalë me jetu në Prishtinë. Valla, për me jetu ju. E gruja jote a ka qef me dalë? Ha, tybe e di, nashta ka tybe se kom vetë. Na ma herët folëm me ta, tha që flaka i del me dalë në Prishtinë. A, vallahi, i, a, në paso që ashtu, a, le të shkon në qëtu, që, qëtu, si plak. Të rrihi të, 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 të trujet mija, Ku e ka një stërgjyshi, babgjyshi. Nuk e, nuk e muaj, se qyteti, në qyteti ka perspektivë, ka punësim, ka mund me, për shembull, mund që të tash e merri paket cigare që të s'vjen me ta ble kërkush, atje mund me e nxjerr ditën, merr që aty një shtek cigare, shit që aty, e ka perspektivën, qyteti ka perspektivë, ka perspektivë, ka punësim, ka avancim, ka tana ti ka. Katuni, ku të herë gjithonë, Katuni ka dhe sene të mira, se as katuni s'bën pa qytet, as qyteti s'mund jetën pa... Po. As jona pa tjetër nuk bujnë. Po. S'mujnë. Qyteti jep diçka tjetër, katuni jep diçka tjetër. Tash gjeze, djathë, speca, aty jep katuni. Pe aty na morëm që smoka, sapiqa, senet, të të sanë, ty bëndime prodhu, qyteti s'prodhon, as pa Po sot për sot na kur po shkojmë do katune tjera, e, po na thonë që kur të merresh me bujqësi, shumë ma shumë e nxjerr një rrogë, një pagë, se sa në qytet. Nashta edhe gati sa një rrogë në Zvicër. A është e vërtet kjo nëse veç merresh me bujqësi edhe ki shumë krerë? Që tash, tash kush ka ferma, që i ka po. fermë, fermë, aj, aja fabrikë. Po. Fabrikë. Që mirret me qatë, e ka qatë profesion, mirret me qatë profesion, ka fermën, aj fabrikë. Fabrikë është. Ja vlen, do më thonë. Ja vlen, që ja vlen. Tani, përpara që mbajshin gjotima, që i thëshin dhene, dhije, ato. Aja ku dëgojnë, thëshin përpara, dëgojnë. Po. Se tash, ngushtu është diçka, lopën s'e shet ti për, për 100 euro. Po. Në 100 euro, ti lopën s'e shet, e shet kingjin, e shet edhin. Dëgojnë, thëshin, dëgojnë. Po. Edhe realitet është. E, Një pjesë e të rive edhe që po dalin jashtë, po kthehen edhe po jetojnë në katun edhe pe çelin fermën. Po po edhe aty, po një bëdi di me një farë katuni ku ke, ishe ardhë prej Gjermania, prej Zvicre, e kishë bo një fermë xhejve, po, xhejve të pulave, kishë po. qeli këta i kom 3-4 mija, 10 mija, zi sa tha, edhe që. Mund një del, mund me jetu në katun. Po unë e thashë edhe pa thëmë apet. Një person që shkon e le vendin e vet, e shkon që atje, është bëhet rraktar, tash, rraktar i thëshin përpara, rraktar i dikuj, po. atje ty be ai nuk, nuk për ty, po kimi, kimi grati, kimi grati shumë, me, me marrë pak, e me punu që me punu qatë punë, shka e punën që atje në vend vetit, pasha Zotin bre, ata ishin e tani kishin punu të na, ju na me shku atje. Po, na jena, nashta jem që si popull që jena mësu, ish me na grah dikush. Me na grah, hajde, graj. Që të po thamë, se që të sanë s'po di. A ka, a ka hala fshati Lladroc të ri? Ka, ka. Djem e çika të reja? Po, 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 ka, ka, hala. A i shef, a punojnë, çka bojnë? Sot për sot, rrugës, a, të a erë rrugës edhe, a po, po të në e të ri rrugës. Ja është në shkollë, ja Prej shkollës, shkon në market, punon, ju së tash me prit prej babës, veç prej babës me po. prit ose prej nonës, ose prej vllaut me e dhonë një pare me shku, mm -hmm. me pagu mujora, bileta, shka me thonë, po. vetë, nalet, 8 orë, sa i ka, 6-7 orë mësim, tani tek 8, 9, 10, punon market dikun, e nxjerr edhe i gjysë rroga i rrogë, edhe që kjo... shkollimin e vetë e kry. Që kjo është e mira, se për shembull në atë kohën e juve nuk kanë guxu me punu. Femnat ju. Ju, s'i kanë leju. Edhe pse nuk e di. Budallak. Budallak. Si atë? Po që ata njerëz jem? Si atë, si të? Po a ka një farë, një farë, një farë, qysh, s'po di as qysh me e lidhë kryta, sa saj. Unë e thëmë budallak. A keni pas ju oda atëherë? Oda po. A keni pas musafir kështu që mblidhen? Besa të Zotit kur u vike një musafir u gëzojshëm. Pse u gëzojshëm? Se. U të bëshin se këtë aty, lushin, ane, ka bo vaki që, unë që e kom rri, ka bo vaki që musafiri ka dasht me hec, ja kam mshef apongat, veç me nalë. Mos me shku. Se po, edhe na, na fëmija u gëzojshëm se, na bike ka e, ka e cukëll mish, se, veç bajram, veç, qysh ka thonë, veç bajrama, ka, ka, ka na bike ka i krah i pulës. Kallabllak, një pulë si dilke, një prej dy, e, ta maqora ku e farë e zë shpisë aty. A, krejt, krejt, s'ke ke buka më e mira, senet më të mira, pitja, e, mishi, krejt që kishin duhet, fëmija ka, buke lang specat kjellët. A ke marrë ti kështu na herë tinza me mshef dikon për veti? Ja, po me guxoft. Ju, po të zotë, ju. Si u kanë lonë? A, ju, Po mu si s'ku guxoti mu sjell ka gratë hiç aty ka ka bëjke buka. Çua zotën ajo. Jo sikur tash fëmija na përkom buka edhe bukën e digjet buka e fëmin e rahatën. Po ma mirë tash. Ma mirë, ma. A e kanë pas atëherë gratë moxhën, moxhën e tyme kështu me. Po, që tu na që na kon kallabak që na 4-5 me gjallojnë kohë. Mhm. E kunata si e theshin kunata kur dita. Aty tani Me rane bëshin, një una 3 ditë me gatu, tjetra 3 ditë me gatu. Edhe tash, po me bu me orë me musafir, edhe pse e kish ranë kjo, një më e keqe, po. tjetra, po. A kanë pas atëherë inati, a gjaga një kallëzëm, a kanë pas inati gratë mes veti, kunatat mes veti? Ku kunon, ku kunon. Oh, a, pse ti fëmijë si edhe, fëmijë së temë në kjedhove, një ke sherri, Veç që s'u preshin sakica, more. Veç s'u preshin? Oj, jo, qysh, jo. E sot? Jo, sot, që, sot i kanë batanat, bre. Unë thash, për para, kur vike musafirit, ka rotu një, një, një krah i pulës. Së me, me hongër ka qikën apo spotën, hu, hu, çfarë? Jo me i krah që aty, sa me, sa me klyshin me mashtru, sa me mashtru. Se jo, jo. Tani pitja. Pitja, ku pitja ma e mirë, është ke këndru, edhe gjithë musafir, ka të gratë, bëke lëmë gratë pasha zotën. A u kanë gjëna atëherë, se sot për sot nuk hjekin për kurgjo. Diskriminim a ka më, diskriminim a, këtë, këtë munin e kanë bo dhe mas me ovi hapet, në kohën Hjekne, valla kanë hjek. Unë thash që unë pa thëmë që përpara kanë hjek, granimi kanë hjek shumë. Kanë hjek. Që ujë këtu, që këtë që të truje s'kanë pas ujë. Ku u bon tani, ku u bon aty, aty i morën dikush dikush, kush i kish kushtet, që thash, që ja dal jashtë ma herët ata që në konë që bënë diku, i bënë kushte, prënë ujë, pe bjeshkë, se prënë këtu. Dikush kish ujë. Po, shumë, që, që tu një kojshi i kem, e ka pasën djalin në Austri, edhe e ka marrë ujtë larg atje. Mm -hmm. Vëlla, për 20 vjetë tani më që aty kena marrë ujë. Sikur tash, sikur dyert e burë që i mësim, u që ke gruja, ose kush moshkull, gru që u që, që ke që ke dy. Tani edhe që ta kojshit të, që ashtu e në detik, e qelë që në dyert për me shku na me marrë ujë. Dhe kur i banën kushtet ta na, e përnë këtu sjellësin, S'ka ujë, se veç edhe vipat e thatin, ujë s'ka. Një vlla që ka qeli bunar, 112 metra vlla më duket. Na kena pas një bunar që atje poshtë, kena konë si bashkë. Tani edhe na u pjesu, ai secili interesin, me, se vllaznia dhe vllaznia nuk dohen, po interesi dohet. Po. E bunarin e kem, që atje, me qatë bunarin e furnizu te aty, tani u dajtën, ja lam atij vllau tjetër, bunarin, Ky tjetër e qeli, unë heq. Ma i modhi, ma i miri. Ma i modhi, ma i miri. Po që ky vllau tak, pa më vetë mu, pa heq, e boni kanalin, e pruni gypin, që qeshme se të kom këtu ujë, edhe ma në jashtë, për bunojtina, për marrë. A pate vllazni? Po, vëlla, e tre kam. Tre, ti je ma i madhi, tha që je ma i po, madhi. Ma i madhi. A të ngojnë hala ty kështu? Vallaj, bers, ja bers. Vallaj, po, vallaj, po. Po, qëre, as nuk ja prishin, po as nuk ma prishin. Po. Se tash, me konë asi agresivi, asi, si, i, vine e gjithë të hunë, të hunë, të hunë, po, ta prish. Po, ata s'ma prishin, edhe s'ja prishi, e tani kalim shumë mirë. Po gratë e juve, a, a e qojnë mirë mes vete? Mes vete? Thet dikush, thet dikush a di si motrat, motrat. Si motrat. Këtu hala ma, ma mirë se motrat. Jo, bre. Pasha bukën po. Ja, ja, s'ka kurrfarë vrejtje. Unë e tham vetë, unë jem qështë që jem, ma du me ditë një fjallë, veç një fjallë të vogël jut, ose tron, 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 veç një fjallë me ditë keqe për kunatës. Sikur më madho djenë. Sikur më madho këtë djenë, veç me di çka është qaja fjala keqe pi kunatës. Po jo, jo, jo. Më respektoj, vëllai, veç sikur më pas babë se jo kunatë. Se e dina që sot për sot, do me thonë, gratë, kunatat me zeti banë copa. Jo, më se s'kanë mo tash, çka më bo copa se nuk ka nevojë më bo tash copa se të secila në shpi t'vet. N'dash mirë, që ku jem, s'deshte mirë, rri n'shpi tone, unë n'shpi teme, edhe kuj ma beti, jem rahat apet. Jo, rahat jem. Jo, sikur përpara që në konë në shpi s'ke po s'ka shkën. 4-5 kunata në shpi, S'ke pas ka ja monë, edhe bash me desht, ke teptis, ku ke pas me shku, qatë dhëmën tonë që aty që e ki, edhe të të ka s'ke pas. Apet që o duhet më shdjegë, bësat e ta gjokë aty. S'ke, e tash, të rejë në shpi vetëm në shpi teme, për shembull. Po ju, jo, e mirë. Po herë për herë mirë, vallaj mirë. Sot për sot, axha Gani, e dim që shumica e prindve thonë, Fëmija ashtu ose s'po ngon ose po bën diçka, çfarë menimi ki ti? Jo, jo tash unë du me dalë te qikjo që thotë ti, unë vetë pa thëmë. Kur i shoh fëmin, nuk e nuk e menoj hiç jem konë fëmin. Se me menu që e konë edhe ti fëmijë, s'ke lënë gjo pa bon edhe mas se ata, sodit. Kena bo bre, na vallahi bre, kena bo sherre, kena bo, tanat, tanat e kena bo. Këta ku gjësin të bo, sot që kena bo në atëherë. Vallahi po, realitet o ky. Edhe del një i moshës tem, për shembull, që i thet, ja, unë, pa jo bre, vallahi. O ma se shkojshëm i nësheshëm lëpt, po a besëm të lua me tepa me diçka, lëpt në kallamuqe në ora, tani boshet, ku i mbjellësin boshet, në për, në për ora, si aty, a si lonë shumë bastan, a si lonë shumë rrush, a si lonë shumë kurgjë të vjellë, si që ban, ty be tash s'vjell kush, që të mjellë dhe ty, be një këthe krytë me, që tash pe konë market, po shka pe bërë hazër, s'ka nevojë me shku hiç me, atëherë, po. s'ka me, s'ka me, s'ka me. Tregom, ti, axha Gani, a ki fmi? Jo. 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 Qashtu është konë e shkrume? Po, apet sa apet, jeta, jeta i ka apet ato të mirat e veta. Të mirat e veta, dyjat i ka. Dyjat, edhe në ato, edhe në këto, edhe mirë edhe keq. Qysh e kishe përshkru ti pak këtë pjesë? Që, që do Me, me të mira ose të këqijat? Të mirat janë të mirat, të këqijat janë të këqijat. S'ki, ti e mirë është e mirë. Ti s'un i thu tash, valla që kjo është e keqe, kur është e mirë. Mirë, që tash. Fëmija, unë e thëmë, e thëmë, e kom thënë që mi herë. Hasmin më të madh, në atë shkam që, që na ka preje, na ka grinj, ato më se posha pa vletë. Se le mo, njerë. Po, jo në atë sa ne vinë, atë sa ne, jo që si, si kom nejtë gote, se aty, po, Ki me thonë. Po. Tani janë do qëtë ja pse kështu ja knena, ja pse se muë njati, ja nena, ja knena. Dhe ato më kanë thonë që mi. S'ku mujtë. Pse? Tash vjen pyetja pse. Bere, thëshin një fëmi, që kështë vetë. E bëjsha men, tash unë me men të mija, nështë edhe e kom pos gabim. Mm -hmm. Tash sa do ku do fëmin tonë, për shembull, fëmin tonë, edhe me shku e do, e desh në shkollë, apo dikun, Thun, nështë thun diçka, po nuk thun sikur që fëmija tjetër i adaptumi. Po. Ja, me se le, se ke i huje, si atje, që do të deshe, atë, i ka 100.000 arsye. Që aty, aty, e, kështu më pajtu me, me prinin, mirë, rahatin e kam, dashnin e kam, tjetër sen s'lypjen. Shnetën edhe kurgjë po, po. tjetër nuk duhet. Ja, tjetër sen s'lypjen, hiç, tak. Nuk jem as i vetmi, po. Po as jam i por as i mrati, ka, plot që jam. Po, fiks. Po, dikush ka këshirë me marrë e tjetër. Ja, Allah, e pora dekën e se e marrë tjetër. I e këmë rëburë. Tjetë jam se e shujnë edhe sojnë ati pa, pa ecë. Kështu, ma mirë me së Kallzoma pak për fund, axha Gani jetën e Lladrovcit, qysh jau kishe përshkru atynve që nuk kanë qef me jetu fshat. Valla, unë e flas për veti, se për ata nuk e di që i kanë qefet ata, nuk ka di unë, unë e di. Qysh kishe kallzu ti me ja përshkru që bën me jetu këtu se ja vlen? Po ja vlen, për çdo vend ja vlen me punu. Me, me punu, e që me punu, e jo me najt, me najt orat batall. Po me punu, qysh ta bëjsh mend, për shembull, si ki kur shkon dikun me punu, me, me qatë mene, me orë që ty, me punu që ashtu, sikur shumë t'ri që pa kthehen, Përsa ko, të ri, që po që, ja që një mini firmë, një herë një mini firmë, tani pa, pa, pa zgjanohet, pa rritet, pa bëhet, Edhe vallahi fabrikë, fabrikë. E qyteti, unë tash, qyteti ka atë perspektivat e veta, i ka do të mira, i ka ma të mira, nështë i ka si katuni, po unë me katun s'e ndrroj. Vallahi ju. Aty ku marrë ta e varë, që marru e varë, ata vipa që shkojnë e rrinë aty, po. Që aty më madhon, ty i bën ta jap. Unë për, unë për veti po flas, tash për diku në se ndoshta i kombinoj aty, po mua ju, ju. Edhe pak për fundin pasi veç i përmene vipat. Tregoma pak këtë pjesën e, nëse jena fiksu shumë mas e, Big Brother. E ke përcjell Big Brother najherë? Valla unë e rrollë e gruja, po. Gruja po e ka kqyrë. Po, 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 unë valla rrollë, që kur, kur, kur bërtit ke ma qatë ke gjumin. Se jo, valla, yes. Jo që se asje, se po diçka... Diçka duhesh me kqyrë. Dy televizora si kam, jo, valla, s'di. Tash, dy televizora, dy vetë, dy televizora s'ban. Qaj televizora, me, sa prishesh me gru, ma mirë, mos e prek hiç atë Për sonte, ashka i thënë atij digitronin. Mos e prek hiç, lehe që aty, me bo me morë me që unë të krytë aty, me më zo gjumi se shati. Kështu ma sa ha kryë ato, ma mirë, lehe që aty ato. Jo, burë, jo, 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 se ma mirë, ma rahat. Traktorin e kom që 40 vjetë, burë. 40, a s'di sa, valla e zbes e di. Që 40 vjetë? Po, to e kanë pas, ma kanë pas prej, e kanë pas prej, që këtë i lamitën që e kanë katru shkit, veç që shtë e kom nasë, Veç që e kom, veç që e kom riparu, veç që e kom riparu në, në motor, se e kanë pas damtu, a se lojë se fshin, me punu, punën. A ne kështu boll i rujtën po duket? Jo, dhe s'është hiç, ja, ti, ja, ja. Unë sot që marr vesh, ama ja, sa pe shoh, po më duket e mirë. Me guma i ka pas prejnë, me krejt, me krejt, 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 lëma kon, që vidi ku e kom varit sot, se ke, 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 mm Që e kanë prej, s'kanë po, s'kanë pas tjetër gjë çka me bo, e kanë prej. Ka, që 40 vjet tha e ke marrë. Që 40 vjet e kam unë. A pe vjen barabart me kur e ke marrë grujen, e ke marrë bashkë me traktor? Ja, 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 grujen e kam marrën me, me kere, me kali. Ah, atëherë në atë kohën e juve me kali. Pa s'kena pas asfalt atëherë o burrë, s'kena pas asfalt. Vëllai bërë me, me, me pas bu me ra shi, dy ditë të të sharë nuk që, që ku nga katuni i grus, dy ditë kish bu, lleç, gazep. Tash ma mirë, tash asfalt, s'prej ka ma kërkun në lleç. Tash me kësi kere të reja. Tash me shtikla, me shtikla shkën. Jo. A Gjagani faleminderit shumë për krejta... Shumë faleminderit edhe për juve. Faleminderit shumë. Duki, duki. Kysmet. Duki, duki edhe në, duki, duki. Ishte ky material i përgatitur nga fshati Lladroc i komunës së Malishevës. Për krejt juve që keni dëshirë të na takoni në fshatrat e juj, na shënoni në faqen tonë. Nga Lladroci deri në fshatin juj, mirëmbetshi.